from their shum cats, yo, hit me. I have no. And as a two bill. Në gjykimin ku Senat e Qendrim Begu akuzohen për vrasjen e Sevdajim Sinanit dhe tri tentim vrasje, mungoi njëri nga avokatët. Në gjykat nuk ishte i pranishëm Besnik Berisha, avokati Qendrim Begut, ndërsa për mungesë të tij seanca u shtyp. Kryetaria e trupit gjykues në fillim të kësaj seance tha se avokati Besnik Berisha e kishte njoftuar në telefon 5 minuta para se të fillonte gjykimi se nuk do të marrë pjesë në këtë seancë, pasi që është i angazhuar me një gjykim tjetër me Oleksin. Sipas kryetares së trupit gjykues, ishte paraparë që të jepet fjala përfundimtare. Prokuroria akuzon Qendrim dhe Senat Begun për vrasje të rënd, tri tentim vrasje si dhe armbajtje pa leje. I akuzuar në këtë rast kishte qenë edhe një person tjetër që ka vdekur dhe për të është pushuar procedura penale. Qendrim e Senat Begu, si pas akt akuzës më 1 mars 2012, me dashje kanë privuar nga jeta tani të ndjerin Sevdajim Sinani, pas një mosmarveshjeje që kishin për shkak të një borgji.